para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Situata e Bora Zemani, Beatrix Ramosaj dhe Donald Vesha është një histori që ngjan në një film turk. Një video atill po qarkullon në rrjetin social Instagram, ku shihen sekuenca të prera nga ngjarja që ka ndodhur brenda në shtëpinë më të famshme në Shqipëri, mes këtij trekëndshi. Molle e ndaluar titullohet seriali turk që po krahasohet Donaldi me Beatrix dhe Borën. Ndër të tjera në Instagram qarkullojnë ende video ku shihen Bora, Donaldi dhe Beatrix. Thank you.